Është numëros vitet 68 dhe 74-75 motra. Fadil Gashi është befasuar dhe tronditur natën e Kurban Bajramit, kur ka parë se varri i motrës dhe gruas së Axhës nuk ekzistonin më. Dy varet, sipas Gashit, ishin zhdukur gjatë punimeve të realizuara nga komuna e Suharekës për shtrimin dhe zgjerimin e një rruge që është afër varrezave. Ndonse kanë kaluar 10 ditë, Fadil Gashi ende nuk e di ku janë eshtrat e dy familjarëve të tij. E kjo situatë e ka prekur shumë atë, duke pasur parasysh se ai gjatë luftës së fundit ka të humbur edhe 12 familjarë të tjerë. Ajo që s'ka ndodhur natën ka ndodhur tash, të ikën varrezat, mos dijem ku janë, se na nuk mujna mirujt vorrët. Nëse kishim ditë që u kondesht mirujt, e kishim rujt edhe vorrin, por nuk kem pas nevojë. Nuk po them që është bërë qëllimisht nga ana zyrtarëve komunal, nuk kam qef me pa veçzi, po ajo shka është emocionale dhe që na ka prek mua edhe si familje, se na kemi edhe të luftë hupën 12, po i kemi gjetë gjithë. Fadil Gashi tregon vendin ku kanë qenë varret. Ajo pjesë është shtruar me kupza nga komuna. Po ata u kondesht më konë këtu. Këtu u kondesht më konë. Gashi thot se ka diskutuar këtë çështje me kryetarin Aslanaj dhe me drejtorin e shërbimeve publike Nexhat Ramadani, por se nuk është pritur mirë nga ata. Kallxo.com provoi të kontaktoj Salih Aslanajin, por zëdhënësi i komunës Reshat Reshitaj tha se për shkak se është i zënë me takime, kryetari nuk mundet të përgjigjet. Fadil Gashi thekson se komuna e ka ditur që në këtë pjesë ka varreza dhe është dashur të njoftoj familjarët për punët që do të realizoheshin aty. Ai insiston se në asnjë mënyrë nuk është kundër projekteve infrastrukturore të komunës. As nuk ka njoftuar me shkrim, as me gojë, as takim, as një element të komunikimit që ekziston si njëri, qoftë ta dhënçun, qoftë mbrapa metën, nuk e kanë bërë. Kallxo.com kontaktoi edhe drejtorin e shërbimeve publike Nexhat Ramadanin, i cili përmes telefonit tha se në momentet që kanë marrë shqetësimin e qytetarit, i kanë ndalur punimet dhe se nesër do dalin në terren për të verifikuar nëse aty ka pasur varre.